Gazetarët do të mi di çto sene, mos me thonë skandaloz për një projekt Bashkimit Evropian. Ty që takona me mbrojt Albin Kurtin. Jo, jo, me mbrojt Albinin, jo, absolut me mbrojt Albinin. Që 7 vjet autostrada për Gjilan ti s'tu ka realizu. Tunelin për të Një urë e Badovcit 2 vjet i ka bo derisa tu ka ndreq e po ndreq Albini hekurudha. Në rregull është ajo, unë nuk po them që ka bo mrekulli, ama nuk është skandaloze ky premtim. Po pse me premtu gjana boshe që nuk realizohen. Projekt është i Bashkimit Evropian Prishtinë Durrës. A ki lexu, apo e ki pa, a s'e ki pa, apo veç po fol? Jo se A din që o projekt i Bashkimit Evropian? Hekurudha Prishtinë Durrës. A din? Edhe çka tani? Tuneli për Tetovë. Ku realizohet kjo? Tuneli për Tetovë? Qysh po ku realizohet, kanë fillu more plani fizibilitetit ka fillu oj zoj. Tash ti ki projekte në autostradën për Mitrovicë. Plani fizibilitetit ka fillu, njerëzit kanë fillu me punu, po do të gazetarët do të mi di çto sene, mos me thonë skandaloz për një projekt Bashkimit Evropian. Ty që takona me mbrojt Albin Kurtin. Jo, jo, me mbrojt Albinin, jo, absolut me mbrojt Albinin, se i ka 700.000 skandale në këtë qeveri. Për çka nuk u realizu autostrada për Gjilan, apo më kallzon ti mu, pse nuk u realizu në vitin 2020, pse jo në 2021, pse në 2025, A din që hekurudha. Që to po e bajnë krahasime.